Bismillahirrahmanirrahim, shikues të nderuar të kanalit të Bashkisë Islame të Republikës së Kosovës, ju përshëndesim me selamu alejkum dhe urojmë dhe lutemi që të jeni duke kaluar çaste të mira në familjet tuaja, në shtëpitë tuaja, por në jashtë edhe me këto ditë dhe net të bekuara të muajit Ramazanit. Me qenë se kemi hyrë në 10 ditëshin e fundit të muajit bekuar të Ramazanit dhe si që dimi, këto 10 ditë dhe net jenë më të veçanta dhe duhet t'i dallojmë. Për të folur rreth këtyre 10 ditëve, neve sot jemi prapë me profesorin e nderuar Mustafa Vendihavollin, e që kjo lloj pandemia cila sot po e sundon, po themi kushtimisht botën, na u ka përshtatë edhe me atë fjalë që po përdorim çit gjithë edhe në media edhe në familjet tona në një lloj karantine që e kemi edhe itikafin, një lloj adhurimi të veçantë që muslimanët vetmohen për të adhuruar krijuesin e tyre në këtë 10 ditësh në të cilën veç kemi hyrë tani më. Kështu që kaloj me profesorin e nderuar për vlerën e këtyre 10 ditëve ose për itikafin që faktikisht jemi që të gjithë dynjaja, dikush më shumë, dikush më pak, një lloj karantine që pak a shumë i përgjigjet edhe asaj që folu më herët ose që kemi trashëguar edhe prej gjenerata, prej pejgamberit alayhis salam mekanina. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillahi, wa ala alihi wa man walahu ila yawmi dini wa ba'd. Ne jemi tash në 10-ën e fundit të Ramazanit dhe normalisht kur marrim kemi parasysh hadithet e pejgamberit alayhis salam që janë transmetuar praktika e tij, na shohim që këtë 10-ën e fundit i ka dhënë rëndësi të veçantë. Hadithet janë edhe të njohura dhe gjatë këtij 10-ën gjithëherë jemi mësuar tekstualisht me ndëgjuar për një gjallëve se pejgamberi alayhis salam kana yajtahidu fi ashr al-awakhiri ma la yajtahidu fi ghayriha. Se pejgamberi alayhis salam e ka shtuar intensitetin e adhurimit ibadetit në këtë 10-ën e fundit më shumë se 20 tjetër. Kështu që kanë yajtahidu fi ramadan ma la yajtahidu fi ghayri, fillimi i hadithit Aisha na tregon radiallahu ta'ala anha se pejgamberi alayhis salam në Ramazan e ka shtuar intensitetin në 20-ën e parë të ibadetit dhe adhurimit në kuptimin e plot, se na jemi mësuar me adhurim me qëtë veç namazin, thom, agjerimin, lezimin e Kuranit, ndoshta haqin, po jo pejgamberi alayhis salam në kuptimin e plot e ka unë adhurim, që në nënkupton çdo gjë që Zoti është i kënaqur me te, dhe çdo gjë që Islami në ka udhëzuar me punu dhe Zoti është i kënaqur me të. Këtë është ibadet. Për ata, jo veç këtë, po hadithi Abdullah ibn Abbasit ku pejgamberi ka thonë Abdullah ibn Abbasit, kanë nebiu sallallahu alaihi wasallam ajwad an-nas. Pejgamberi alayhi sallallahu alaihi wasallam ka qenë njëri më bujar, më i gjymërt i popullorca, dorëdhënësi. Po gjymërtllokun, dorëdhënin, bujarin e ka pas në maksimum në muajin e Ramazanit kur i ka ardhur Xhibrili dhe e ka mësuar, e ka përforcuar Kur'anin. Qasja me Kur'anin, mësimi i Kur'anit, mudarisi ka thonë, nuk i ka thonë kiraë, asë tilave, po mudarisi. Që nën kupton studim, do të nukove që lezim i thjeshtë. Për ata, kjo është muj i dijes, Kur'anit dhe dijes, është muj i dhanjes, s'ka dyshim, dhe muj i lutjes dhe i adhurimit tani në kuptimin e ngusht, e që nën kupton në regullimin e raporteve tona me Krijuesin. Po, në Ramazan do të neve falemi, edhe kem namaz shtesë, namazin e Tarawive. Tash po agjerojmë, që agjerimi është njëri prej ibadeteve që Allahu e ka vlerësuar dhe e don shumë. Lutemi, se është muaj i lutjeve, për ata ajeti i lutjes ka hyrë mesin ajeteve të agjerimit. Po, që nën kupton, ka të rivë mendjen veçanti, pejgamberi selam na ka mësuar që në kohët iftarit e kemi një kohë kur lutja nuk refuzohet. Për ata praktika e sahabëve nuk ka qenë sikur kjo jona. Transmetohet prej Abdullah ibn Amr ibn al-Asit radiallahu ta'ala anhu që kur është ardhë koha momenti i iftarit i ka ofruar gjithë në sofrën e iftarit e ka lutë Allah gjithëshan Allahumme me këtë lutja Allahumme inni es'aluke bi rahmetike leti wasiat kulle shejin en taghfire lëna dhunubena Allahumme ina nes'aluke
bi rahmetike elleti wasiat kulli shay. O Zot, neve të lutëm me mëshirën tone që ka përshkruar gjithçka. Që ta i falsh gjatë tona. Do të kohë lutje, ata e kanë dëgjuar teori dhe e kanë jetuar në praktik. Dhe Ramazani është largim dhe luftë të keqes. Kështu që kanë thënë disa prej dietarëve, sikur te kishum konsideruar të marr Ramazanin me sit para vetes. Ramazani në realitet ju shpall luftë tri të këqijave, ose lufta është në tri fronte. Tri fronte. I shpall luftë ignorancës, pra ta mësimi i Kuranit, studimin e semit. I shpall luftë të keqes, se do të më largu prej të këqijave për njësane, dhe i shpall luftë nefsit, ose unit të senet. Dhe kështu që, kur kryhet lufta si duhet, jetësohet në praktikë si duhet, që nga mësupi i Amerit Sëram, me izën e Zotit tani shkon gjithçka mirë. E dhërshi i fundit të shonë i veçant. Pse dhërshi i fundit i veçant, s'ka dëshim që ka edhe urcine e vetë, ajo është nata e katrit. Po, me qenë se vetëm këtë tri çështje që i përmende, ato tri fronte, do shta ishte mirë me përfundu mision me lomë me kas, sepse do të mjaftonte që ti mësojmë përmend se ti ngulitim kokën tonë këto tri lloj luftrashe që faktikisht i ka për qëllim Ramazani. Por me gjitha të, neve të kadri nuk pohime edhe pak, nga se disa besimtarë sikur kore kanë ngushtue kuptimin ati ishti hati për nga me dhe rësanë që përmenë të në djetët, ditët e fundit që vesh është duke kërkue, duhet vetë në tha kërkujmë natën e kadrit. Pra ndaj duhet në shumë fusha të jemi më aktiv, jo vetëm duke kërku vetëm ose duke pritë natën e kadrit. Kërkimi natës e kadrit në nënkupton qka? Për me rritë intensitetin e punëve të mira, punëve pozitive. Na përmenëm lutin atje, marë, unë e stikëfarit, na gjithë do notë duhet se... Na, kur o fjallat e notë e kadrit, problemi që parasitit të në gjemot, se të shkoti, rrim në nënhije në haditheve të pejgamberit alisëron, kjo është dhejtë shi i fundit. Pra ta është edhe ajeti kove që e përmenet e, o është atët radiallohu të alana, që pejgamberi alisëron dhejtë në fundit Ramazanit, është mbyll në itikaf, itikaf është mbyllje në gjambi, me sënim i badeti, do të mësë mu marë mu me që është jetë dy allakut. Ka që të zohë dhe që në funit të Ramazanit, maksimalisht që lartësimin e shpjetit, pastrimin e ti, mendjes, do të përforcimin e lidhëmërive me kryuosin dhe më largu pri të shpohën për i gajleve të lasheve të dënjos. Dhe deri kur, dhe të hatë të vëfahulloh, do të itikafin e ka posë zdo vitë deri në deri më dekje. Qëtër ka nëjtë. Tash që u përmenum, tash për të kësijave të shumë të atë këti izolimit që kemi, tash mundu më thonë që vëllaj, një farë mënyre kemi një mundësi, po, një në për i dobiuve është që tash jemi pak më atë izolum, po të izolum tash për i telasheve dhe punve, një farë lëj, obligu shmërije, që s'po këtë qare, imponimi, e që pej të fjave njërë duhet më marat formën e edhe me këqyrë, me këqyrë shoshet pej këndvështrimit pozitivet, mirë. Edhe me përfituhe që këtë dhe që në funit ashtë, masi s'po kemë mundësi me dalë, edhe më balafëqu me telashet e dyasit të cilat deshtum zdeshtum e të rhiku në vëmendjen dhe në marrë një pjesë të kohës. S'mojnë me dhe thonë vëllaj, si jemi njerës. S'po dalim me punua, me vëprua, me utaku, me tjetë shumë, me sene, jemi nërë, dhe praktisht me shqizu një loj këtë karantinën, të shpëthemi me si loj i tikafi dhe mu veque, dhëpse ata djetarë kërë kanë folë, kanë thonë, është një thonë në librat e fikut, e thuët gjamija shpisë, mes që t'i bejti heo, kënë për gratë i tikafin, sërë të birë me bënë gjamija, bojnë në, ta shemi bo shumë, në përshumë shpia tona, kemi bo gjamija. Ta shë që kuna e gjamija shpis, u konë gjamija shpis një dhomë ku u konë majtë ma pasër mësenë, si në tojë në realizu namazet. Që ajo, është dvequ edhe i shtonë gjamija shpis. Ta shë kemë këtë vërmundësia, se e përmeni edhe ju, që një pjesë të shpis, një dhomë për i dhomë, ma kush ka mundësi, e konë me a pasër, sepse kush zohet për namazë, pasërtia teshës e trupit dhe vanit ku. Me qanë se profesore dhe kështu, vërtet jemi një loj karantinët që të gjithë dhe kureshtja e shikuzër do të ishte me e madhe për me ditë dy qashtje. Në ne, pyte a parë, a si duhet bëhat njëti për e tikaf, edhe qashtja dytë, a prishet e tikafin me dalë do një punë me kryet në një obligim dhe në qytetë ose nderi, në një qenë të rektarë ose nderi në ara kush punon bujqet e mu këty prapë me vazhduhet, që të dy qashtë të teqë të i gojnë para se të dalim të nata e katrit.
Kur fjalët e itikafi, edhe pse itikafi në konceptin dash islam që shkurkohet me rregulla, përderisa xhamia ti kemi mbyllur, s'kemi mundësi me realizuar. Kjo që shpoton na një ngjajshmëri me itikafin. Për ata përderisa plotësohen ato, asnjëna prej këtyre nuk e prish këtë farmabet. Kur fjalët e njëti na njëtin njëti me gojë ka në korrësi, rëndësia e mjetit në zemër. Tash, me zemër, neve po e bëjmë njët, tash po ka njerë për i thomë që më atët në fundë majhës, kur do në dikush me shkuet e këtë njerë atëshën përshkujmë të dojtë. E që, në, atë kena thonë me e bona njët me shkuet të dojtë, po e në dojtë, kena jubë në autobus edhe kena shkuet të dojtë. Që ajo është njëti. Po, në ibadet edhe në adhurime, kanë thonë djetarët për deri sa na ndihmon, nëse shumë se po na ndihmon në përkushtim. Dhe në prijetim të ibadetit, atëre gjithë si është ma mirë, me përmendje edhe me gojë, edhe pse tash na po njëm gjithandaj tu e quajt bidat, nuk është bidat. Po, bombit, njëtin edhe me shpreje, të shprejmë të edhe me gojë, nuk është pej bidatëve, nuk është koha sot me folë për këtë qështje, po nuk e rupë koncepti sigurisht, kemi i drejt. Kemi shumë shka të flasim këtë emision edhe për shikuës se jam duke na ndjekur mund të shkujnë pyetje që kanë bëjnë edhe me tematiken rreth natës të kadrit, por edhe me zeqatën dhe sadakatul fitrin që faktikisht ju njoftojmë që nuk do të mundem të përmbyllëm sa këto tema, por do të vazhdojmë inshallah edhe në emisionin e radhës që do t'ju njoftojmë me kohë përmes faqes zyrtare të Bashkisë Islame të Republikës së Kosovës se kur do të ndodhë emisioni vazhdues me temat që i përmendëm. Meqense nata e kadrit të zgjend kurrese është madhe tek të gjithë besimtarët, do të ishte e mirë që ta shpjegojmë kuptimin se çfarë do të thotë kadër ose nata e kadrit. Që quhet? Lejlatul Qadr, ose nata e kadrit, është nata më e madhe e vitit, s'ka dyshim. Edhe ka njerë po na përzin me ditën e Arafatit. Ajo është dita më e madhe e vitit të Arafatit. Nata më e madhe e vitit pa konkurrencë është nata, nata e kadrit. Fjala Qadr, se tash për këtë natë, Allahu Xhelaluhu ka shpallur një kapitin të tonë, që është kaptina e kadrit, dhe e ka përmen edhe në fillim të kaptines e duhan. Dhe të praktikisht, është një element që mendoj kush dënë me studiu e Koranin dhe mujë qasë atina me posë parasysh. Gjdo qashtje që Korani e ka përmen shpesh, duhet të dim së është rëndësishme. Gjdo qashtje që është përmen ma pak, është ma pak e, ma pak e rëndësishme. Për ata, tash jo kjo për pagërën, po një kaptin e tonë për këtë kaptin edhe një kaptin tjetër është përmenë. Fjala Qadr, në aspektin gjusor, të një gjithere shtresën e gjemotë që nga vërtjelë, se shumë që në rasteve nga fukonim për mosat e gjëra, rralë, nga duhet ndaj element me përmenë edhe për kolegët ose për ata që marrin vesh gjuhën arabe. Tash, nësë mundu me thëmë gjemotit El Qadru, a është me fetha, a me sukun, shkronja mesme, a është Qadre, Al Qadru, se pak bëhat pak ma me nivel ma komplikuar. Po kjo fjalë, si do që të evokalizojmë fjalën, ka kuptimin rreth para përcaktimit të seneve, bionës e Zotit, po më bërvesh ajo, tash po tëmë plani detalizuam për vitin e arshëm në këtë natë, dhe pej kuptimit të fjalës është madhrimi i diçkahit. Kur thonë fulanun arrefiu Al Qadr, në kupton se ai ka post dhe është shumë i rëndësishëm. Ose kur thotë Zoti në Kur'an, "Wa ma qadarullaha haqqa qadri." Dhe Allahu nuk e kanë madhruar me madhrimin meritor që ai meriton. Flasë ka bëdur fjalën katër që nuk kupton madhrim ekstra. Që nuk e kap mendja jonë. Për me marrë vesh drejt, na shpesh herë po mundohem xhamatit se këto ligjërata të cilat janë, synimi është çytja e imanit, që ai mund gjallë pak, dhe nxitja të ja dhon ajkën gjematlif që me pos qasë se u mëtu mas formaliteteve. Kjo duhet qështu, kjo duhet qështu, kjo duhet qështu. Jo, neve përdo me i dhon gjallëri i badeteve. Neve përdo me i dhon gjallëri agjerimit që e kryim. Neve përdo me i dhon gjallëri natës e kadrit. Neve përdo me i dhon gjallëri namazit. Neve përdo me gjallëri dhe me jakthy funksionalitet në zëgjatit. Neve përdo me jakthy e Kur'anit venin në dhe pozitën në zemra tona që i ka. Qësini për këtoj të një zirota. Për ta ku flasëm për kadrin, ti mu s'kem që amu lotë, vallaj e zoti ka unë, se përdo në do, sa një mimuj. Jo një mimuj, po është, ma mjerë, hajrun min elfeshar,
ma e vlefshme se nimi boj. Definitive, s'o dyshim. Po, kur thët Allahu Xhelalushani, kjo është natë madhore, nuk ka thonë Mustafa, as nuk ka thonë Hasani, as ai tjetri. Po, para tha, madhrinë e kësaj nate duhet me matë me peshojën hyjnore, ja me peshojën tamë. E peshojën ati që ka, e ka përmendë. Kjo është shumë më rëndësi. Por të mëllaj, ne kërë përmorëm shambull, të mëllaj në Kosovë, gjami e madhë që kemi. Po, kur të gjami e madhë në Turqi, me i pru në Turqet, këtë mëllaj që kjo gjami e madhë, të tonë, shumë re, qare madhë kjo, së për një nga 200 vetë. Ta e në quatje me 3-4.000 ose 3-4.000 vetë. Mirë po, me shku në Arabinë Saudite, në meke, gjami e madhë është gjami e pejgamberit, ose gjami e Mesudul Haramit, që në 1 milion e gjysë. Ta shpëra to është koncept i e madhe, është tjetër koncept. Konceptit madhës në Turqi, gjami e madhë tjetër, të na tjetër. Për ata, e madhërishme nata, unë koncept në konë, është shumë nata e madhe. A kur thët në Zotë, Allahu Xhelalushanu, Lejlatul Qadr, atëherë, ne duhet nalëm edhe, s'tuhet më do të gati s'kem nevojë për tekse tjera. Krejt tekse tjera e në thonë, për me na ofruë neve, me bo pak më të kapshme për mendin tonë. Se madhëria e kësaj nate, është jashtë konceptin njerëzor. Po. Tek, është lidhëmëria e fundit të mes tokës e sjellës. Do di kjo, a përshruhet me fjalë? Së po në përshruhet me fjalë. Dhe me dalë tek urtësia e kësaj nate, a ndërlidhet vetëm me zbritjen e Kuranit, apo ndërlidhet edhe me përcaktimin që përmendet, po, apo edhe pranimin e lutjeve? Çdo gjë, kjo natë është veçuar poshtë anëtve. Edhe me lutje, edhe me ibadet, do të vlerësimi i vlej para vesh tjetër. Shqo, kur the për Kuranin, këtu kisha pas që çdo musliman më nalë pak, e sidomos muslimant e Kosovës, ose ata që na përcjellin tash. Na po flasëm për natën e kadrit. Dhe çdo njoni për jo gjëllarve këtë kohë tash, fletë për madhërinë e kësaj nate, për vlerën e kësaj nate, për tekset, hajetet dhe hadithet që flasim për këtë natë. Edhe e madhe, e madhe. Pse është kjo natë ka që madhe? Ato e harrojmë për çka është madhrua nata, është Kurani. Do të krejt për hirtë të Kuranit, çka kemi folë për madhërimin. Do të ti po mundesh me marrë me mend çka sa e ka rrit Zoti këtë natë dhe ka madhrua, po Kurani çfarë më? Sa është i vlefshëm të Zoti? Dhe sa është i madhërishëm? A dhe sa është i lartë? Për ata nata e kadrit, neve krejt jemi orientuar vetë atë që e ka unë njerëje, valla për duhet me marrë. Jo, jo, nata e kadrit është me të pregadit, me të qitë në dërmen që krejt kjo madhështi e këti muaj, dhe e kësaj nata në veçanti është se Zotit ta ka dhënë atë që është shumë me e begatëshme se krejt kjo. Ajo është Kurani. Kurani. Shqo, ka njëherë shpjegimi i mrapshtë dhe histori shpjegamet, po në nëgjerë ka njëherë pej kontekstit. Çka bën Kurani? Çka bën Kurani? Na e kem muj dhonjes, se kem edhe zëgjatin të shëshallat, flosin, pak edhe sadaka të lëfetin. Nëse dalum pej studios, ose jemi jashtë, edhe, ose jemi në shpimbrana, troket dera dhe e gjojmë një familje së kom nërë të shpia, edhe thonë nuk kemi kuhim. Sa prej muslimanve, tash të matëm, se po të vinjë në zemrën e pasrë kemë, sa prej muslimanve, familjarve në Kosovë, i gjojmë që janë të gatshëm me qelë dherën në mithonëson të bujtone. Nëse e kemi një numër të vogël që kanë me qelë dherën edhe zemrën, sa prej tyne kanë me bo këtë punë me qef dhe ka më gëzua që i erdhë? Asë jo. Po me bo muhabita e më në qërë burë, jo një ditë. Po fjallën e kemi për një vjetë. A, për një vjetë, valla, ndryshën më abeti. Ta që dhe këta që ja këshën qërë për një natë, bje numerikisht gati, fësjet gati kërkushi. Po me bu më thonë, qëre, unë e jam marrë dhe s'kom kushoj kur mu, do të mu më bëhë qare për jetë. Ku jesëm? Ta që këthehëm të ata që i ka eduhu Kurani. Në kohën, ka nërë nësartë, se tu komentimi i historisë pejgamberit që tash po bëhet kanë herë mbrapsht edhe sa ne. Edhe dëshmëria e natës kadrit me Kur'anin. Ka sigurt. Ata kanë ardhur pe i Mekës në Medinë. Ata asnjë se njëtë me zveti. Në sort i kanë prit muhaxhirët asnjëri si kanë njoft. Tash na po thum e po ata janë shokët e pejgamberit se i ka edukuar pejgamberin. S'është vërtet?
Se muhaxhirët vetëm një numër i vogël kanë marrë pjesë në beslidhjen e parë dhe dytën kanë edhe kaq gjysa odhë me pejgamberin, s'ka edukat, s'edukat. Edhe në sallë që zonë. Pa, në sortë, në sortë të këmë fjallin, më fanë për se... Po, do të në sortë, i ka eduku, po thëmë, pejgamberi, për që ata kanë bo, e kanë qelë zemrën edhe derin edhe pejtonve. Së është ashtu? Në sortë, shumica pej tyre, pejgamberin për herë të parë kanë po, kur është ka, bo, e, ka emigrun me dine. Atër është mira që kanë kuptu, po e mesajt minor. Pa, mesajt minor, komplet, kjo e të farë pabeti. Për ata, kuptimi i drejt e mesajt kuranor, dhe, kuranor, dhe madhrimi i këti libri. Edhe marrja edhe pranimi i ti si fjale Zotit dhe si shpëtues në këtë dëmbotën tjetër ka bo që mësimet e ti të kënë tjetër efektu në shpjetin e tyne. Për ata që shi kam prit, i kam prit, edhe që shusht bo ndarja e muhaqirve, ardhacakve në, në Medine, është bo me shartë. Sepse numri i të ardhurve ka qenë maj vogël se familjet. Edhe është të qëllet, jo të one do të marrë, jo të one. Jo të one, s'ka posë mundësi në ryshe. Po dashtë me qitë shartë, ku i ka dollë shorti, e ti fitove. Po aje që ka është ma interesant tash, mas 6 vite, ata që që kanë morë, si kanë morë për një muje një ditë që thamë bore, po ta i kanë morë, andorë familjë, djezë, e, për gjithë u morë vesh. Mas 6 vite, mas soj kohë, kanë fillu e gjendje ekonomike e shëqërisë islami me ndryshu. Muhaqirët që kanë orë, ardhë cakt, kanë fillu ka pak me, tash me ngritë nivellin e, dhe, kanë filluar me, së cilu me mendu tash mundo, me bo një shpit vetën e, mos me najtë borë gjithë herë, një koqirve. E të njëfar të loshi është kohën, shumë i zabitu në ka kohët, ka po shkoni, qëfar vrejti shkini? Qa s'ke mujtë mi apërëtësu, qëllën dëshirë, qa kena posë për neve, qëllën vrejti kaldoni, pëse po shkon? Kjo është e shqyria. Ma dhe shtore. Për ata, rezultat është i rikëthimit të Kuranit, të funksionaliteti i mësimeve të ti, dhe a e mena o dheq, kjo është nata e kadrit. Për ta natën e kadrit, dhe që në fund, dhe të më mundu muslimoni me korrigjuve dhe të më qyrë, në raport me Kuranit se disove, në ligjeratën e parë, kur folëm, Po, nuk ju ka... I kemi marrë dhe kritika. Po, kemi marrë kritika, po... Te leximi vetë si përfasore, gjuhës arabe, Kuranit. Kjo është për keqari, do të... është ardhë puna deri në atë nivel, so që kur i thotë dikujt a ke lexuar sa i në Buhari, po a ke lexuar mi morr vesh apo s'mi morr vesh? Jo valla, çysh? Sikur sot më thon dikush, valla ish një artikull në anën e gazetave tona, mos e përmend më se kujton që po anëm, se po zot tash më përmendem. A ke lexuar fillon artikullin po fal ke për çt pun ose lexoje ata shajmë më dyt, a më lexuam mi kuptua mos mi kuptua? Pa ka logjik më lexoj artikullin e a më kuptuam mos mi kuptua? Bëhet kjo pyetje. Zbohet. Po neve kemi orë në qatë nivel që gjemat livë që e ledzën Kuranin tash me orë, kështë mund që burë do të mi pohë hapin tjetër se do të me marrë veshë zote që apë do në biteje. Se synimi ledzimit është me marrë veshë dhe me punu, për ata kemi marrë kritika, sigur që kemi marrë kritika për ligjeratin tjetër, se ata do spritojnë se janë, kanë kuptua finë që shvite këtë aty në ha. Por në s'kuptua të ashtu. Nëse dikush i konë gjepë, kufrin edhe një fakun edhe me dhënë valla filoni munafik, filoni është qafir, filoni është i presht, filoni është për arsye se s'pe merë vesh, s'pe komenton, s'pe sharon, s'pe ka opinion njëjt me opinionet që ati ka në ardhë, pe i qarëgjëve të caktura, në s'kemi qa me bo, në ke qa kemi mundu me thonë, është rëzik me thonë diku që i e qafir, për arsye se nësa e nuk është jeti. Shkom pika mirë, fakat bë, me në kale li e khihi, ja e kefir, fakat bë, bihi ahdu huma. Në honi për ty në u bon, nëse aji sështë, ty të nëveshët kufri. Që në djetarë të këndë, el gjëza u min gjënë sil amel. Tenimi, ndëshkimi është i natyres së punës, të lashës, të keqës. Për ata, nëse të tonë munafik, du të më posë kujdesi bo aki aji del nësësjeti. Nëse të ti presht, se cilë që të dikujna i presht, dhe të me basë kujdes. Dhe. Se na, i kemi dhënë në nësi poqës, po që kena me i bo na që dikush nuk e ka morë veshë, dhe s'ko që me morë veshë këto. Me që thati, jemi këto për të folur të vërtetën. Pa të folur të vërtetën. Edhe pse njerëzit të sot jëndonë kategori, jo vetën të këfeja. Të shirojnë vetën për atë dëshinë e vetë, ka borë qësh ata dëshirojnë, po edhe lajme, dëshirojnë me në digjurë lajme dhe filën kanalit që ato që i përqenë ati në ose mesajsh Për shtatë, shkojmë për shtatë. Po, për shtatë. Nuk, tu nuk e kemë ndërmen me bo qefin e kërkuj. Absolut. Për atë, no, thot,
disa telefonata, morë, qysh kështu, qysh ashtu, po gjihadi, ku pjetë rëndësia gjihadit, po kërkush nuk e ka, kush ka folë kunder rëndësis luftës në islam? Na veç po do me qitë luftën ku ka venin. Ashtu qysh po do për Koranin dhe kur duhet, edhe po do në pasin me qitë ku ka venin. Venin po që e ko qëtu. Krejt ato ajete që mu mi lezëshin do pëjtë june, tjerve ja u kanë lezëhuaj. Kërit, mundën, veç i marëm dy ajetet, ajetin 8 dhe 9 të kaptinë e Selmom të hene. Komplet ajetet që flasin për mirësielje me jo muslimon të hinë në ajetin e 8. Krejt ajetet që flasin për ashpërsie, për luftë, hinë në ajetin e 9. Ajeti 8, la yanhakum Allahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Funi çështor Allah yuhibbu al muqsitin. Kush mundet të ngjon arabe, më thon që fjala birr është me nejt mbrëll kur ti rrish tjetrit. Lota, ku po lexon çapo bëhet, nuk e di. Duhet me përkthy ajetin. E dim që ka ajet në Kur'an, apo s'ka. E dim që ka ajet në Kur'an që Allahu ka përmend el-ghadha. Ashidda wa ala al-kufar. Këto ato e dim ato forma vetësh. Ato janë për ata që janë në ajetin e dytë. Për ata që pe jo muslimanëve na luftojnë dhe kundër fesë ton, pse jena musliman edhe na luftojnë me na çit pe me na pushtuam, me na çit pe vënë komplet. Krejt ato vrin për çata. Ndërsa, nëse pala tjetër, jo muslimon, janë paqësor, atëherë na s'kemi, e sidomos nëse jetojnë mesin ton, atëherë na s'kemi qarë për aplikua jetin e parë. Dhe Allahu nuk ju ndalon juve, që të jeni, të silën me mirësjellin maksimale, elbir, qa është fjala bir? Elbir është term i cilin nga në thënë në vetët të gjitha llojit e mirësisë. Korrektsinë, drejtsinë. Pra ta, nëse e marrëm, Imam Karafiu është, se na alim të pak i një omë, tjera. Është njënë i pejdjetarën matë majtë me Thejbit Maliki. E ka një liber që është unikate në formën, është El Furuk. Libri përcakton zakonisht kuptimin dhe definimin e termeve në dalim njënë i pej tjetërit. E si do mos kur termet të jënë për afer ta me njënë e tjetërin, terme fetare. Kur fletë për birrin, Allah kisha pasë që zdo njënë i më këthu në volumin e të rritë edhe me ledu që ka thonë. E birrin ndaj jo muslimonve. Fjara, birr, nën kupton mirësjellje, nën kupton kur ka nevojë mikshillua, kur ka nevojë mi ndihmua, me i vesh, me i dhon me hongër. Kur ka gzim, kur ka i dhnim, kur ka gjitha. Shkon dejna dhe regjët atë, birr, ndaj jo muslimonve në këtë rast tekstin, nën kupton edhe kur kemi të lashe për i ty në musil njërë, që mus më, ju shkua menja që veç që jemi më të fëqishëm që ta, po jau, këthejmë me të njëtë mësë. Kjo është birri, kjo është na jetë. Ata që s'na luftojnë, neve në fej, dhe s'na luftojnë me na pushtua dhe me na largu pej, to e dhe tona, janë me neve, paqësor, ne e kemi bërë dhe tyre, musil mirë dhe drejt nda i tyre. Kuptimi a jetët që profesori lezojnë në gjurnatë. Ndërsa, a jetë i tjetër në vazhdimë në nënëshe, është e kundër ta, nëse ata ju luftojnë, edhe ju pushtojnë, edhe do në më ju largu e pej, trejeva vëtu e këtë, e atëre me ta nuk i kemi asë mirësjelljen, e asë nuk vrena e dyta. Dhe me ta sjellëm sepse është gjendë luftë tani. Dhe krejt a jetët që aflosin për ashpërsia për sene, jënë në jetin e dytë. Kështë që krejt të nështë jështë që, e përbanën të s'po nga pëlqen kanoli, nëse s'po fletë për qefin tonë. Pas më nëmë folë për qefin e gëtë. Kështë filën debatë, nëse për masë. Kështë që nga s'kem qare, pa në vëllaj më burra, na jemi në leqin e fundit. Puna është mu pregadit që me kuptua Kur'anin drejt, me ju këthuje Kur'anit. Është leqin e fundit, Kur'anin nga ka këpsua dhe nga ka kalduhe që kjo natë është natë e madhe. Për ata, për hirtë tina. Dhe është nata, nuk përdo më kështë të qashtë e akaderit. Në përmërë se është pej temave ma pëton me telashe, për arsye se tekstit janë qartu kanë jetë duke në parë, shëqinë parë që kundë është të njënë i tjetërin. Edhe pëse ato jenë, isë në zotit letë. Qështë e kanë kuptuar sahabët, vëllë e kanë marë vesh letë. Para caktimi për i zotit. Po zotit sa para cakton me kryve që një punë. I ka 4-5 para caktime. Kisha posë që këto, shikus me marrë vesh drejtë që musmëna fjo dhe me nashoj që nga kanë qohë herën tjetër. Kritika. Kaderi, po, e të shnosha, s'ka dëshim, se
Më pasohon kritika, s'kësha mujtë bjamon këtë sjarimin që edhe ndash. Qështë do të memuar është Kaderin? Nëse Kaderi kuptohet në kuptimin që gjithdo është e fiksuam edhe e paracaktuam edhe s'luan një regj, atëre, krejt, Kurani është X, që në vjen? Pse përse? Pse Kurani është me në udhëzue. Përne që do, përne që do, pëse me qapëm vjë udhëzimi, kërë në shku me përnu, ka të udhëzim. Kërë kam të imponu me qatë unë vjë. He, shtim gëllon, pe këtu e ti skicuar mu pëngue. Qështu kemë më qërë? Po, qështu li, lehet e ato. Krejt misioni, krejt pe i kam verve, peja gjatë historisë, krejt, do, in mision palitje. Së krejt ata e nërë me imësue edhe me udhëzu një bënë e mënë, largonë në pejtkeqë, së bënë i mirë, adhuron e zotë, e për nëse do para saktu se në pse. Për ata, kur ke po flitë ta shumë për këtë smundje në pandemijë në sene, qështë ka kuptu Omeri Kaderin? Kër e ka dhënë e bubejtja, o lajë këtu ka ta unë, dhe shkatë smundje në gjithë se pandemi, Trump. Ka në tërë po këtë jam, ka dhënë e të ferru min Kaderin, apo i këpej caktimit zotit, a. E, po, shjo, Omerin nuk e ka po të vogël këtë qështje për gjegjen. Adhe, një në për transmitime të thekë, leu gajre ke kale haja, ja, bo, vite. Asi kur të kështë në dikush tjetër posteje. Ti ke kryo shkollën që unë kryone. I shok i pejga meriti. Rëtë e kanë, në firru min kader i le, i le kader i le, po i kun pej caktimit zotit në caktim zotit. Shumë e thjeshtë. Nëse him atje caktimit zotit është musmu, nëse largohum pej atje caktimit zotit është me shpëtuve. Për ata, thom, kjo, kështu bëhet përcaktimi i seneve. Dhe tash, ti përcaktuash, e lutë zotin që me ta letësu, muhabetin e sene, mu e konu në visën e pak ma në atëve. Sikur programi për kur, dhe të bëllaj, tash, për thom, pushtimisht, thom, kush i merë 60 për i pojenave, kalen. Kush i merë 70, e ka edhe 30% të jekën të studimeve, tash përëm studime. Kush i ka 90%, jekën studimit komplet dhe fiton drejten me, në shkuon master falas. Edhe tash, në më varet ku jemë na. Programi është caktua, notën e kadrit. Kaderi është caktu. E tash, na këshyrën ku pojim. I dhomë zër pak, dole me gjerë. Si dhomë heq, jesëm në 60, e hupëm vitin komplet. E dhomë zër pak, ma shumë mësojmë, i morëm në 10, a i kena përfitu beneficionet. Sa edhe kader, kjo është kader, kjo është kader. Në nëshë, si të kuptojmë, hupë filosofia e shpallit dhe gjithë shkohet. Edhe liris dhe e drejtësisë nesra kur dolën para Zotit që menash për ljuar se menash. Me gjithat, profesor, neve ke hymë një stan më të nalë të kuptimit të notës të kadrit dhe në ndërlidhshmëris me koronit, po me gjithat të, me qanë se fjalla ju të ka peshe, të këshikus, të respektuar, si duhet të kërkojmë notën e kadrit? Disa fokusohen vetëm në notën e 27, pra ndaj një sharim, do shta e të shkut për këtë qashtë. Nota e kadrit është në leqin e mërom, sigurisht, ai që dënë me beneficionet dhe përfitim në notës kadrit me shkuën të sigurë, duhet të në leqin e mërom. E sidomos këtë kohën kur islami, feja është politizuaj. Pse po thonë këto? Për arsye se na i dhime dhe haditët që flasin për netet tek. Se ka njerë kur po përcaktum për një mendim, dikuj për i mushet menja këtat haditët që se dhime haditët që, e dhime haditët që, pejgamberi selam ka thonë kërkoje në netet tek. Po, kur Ramazani po fillon një ditë për para dikon, si që ka ndonë në vitet e kaluara, edhe dikon një ditë tjetër, aji që ka filluas me... Një ditë për para, një ditë, aji ka netet qef ka i ka tek, në fund të mujtë. Dalojnë. Shtë që aji që i dyti, krejt që aji ka tek i pari, kjo i ka qift, që ka ditë e ka njësë një ditë mropa. E kështë që me shkuën të sigurëtën është dhejtë në fundit. Pra ta, ka thonë djetarë, tash po marrë mendimin e shumicës djetarëve, që praktikisht dënë me shkuën të sigurëtën është dhejtëshën e fundit. Dënë pak me rizikue, se se dim fillim që është jakre, e këna qëllu ajo, atër është netë tek, s'ko dushim. Po, i myti dhe shpërit sa me e modhja, është nota e 27. Dhe kërit mendimet e shumicës dërmuese të muslimonve gjithë historisë, edhe prej sahabëve, që përgjëm, ata që kthehen, për shembull, lexojnë Musalefin e Ibn Abi Shejbes rivajetet që më përmend, shumica prej sahabëve që kanë transmetime, Omeri i Madh, Aliu radiallahu ta'ala anhu, Ubej ibn Ka'bi, është betuar që është nota e 27, jo vetë kështu,
Abdullah ibn Abbasi që është me atë vendosmëri do. Po shpjeguesi i Kuranit do të kemi edhe shumica dërmuese dietarëve edhe Abu Hanifia. Në çështë ata? Në çështë ata. Në ata në çështë ata, po. Por ata kjo mbi sundon. Tash ata nuk ka thonë veç rastësisht. Po shumë ka elemente që kanë erë to elementet që praktikisht sinjalizojnë. Sinjalet nuk janë gjithë në formë të shprehur, po kur kemi argumente të tjera bazike dhe mendim të shumë të zgjedhur, ato ndihmojnë. Kapitena El-Kadr i ka 30 fjalë. Hije, ajo është fjala 27. Kështu që për emri që ka për qëllim natë. Për qëllim këtë natë, është nata e 27. Nëse fjala Lejletul Qadr ka 9 shkronja. Në kapitin është përmend 3 herë. Që tash kapitin në shkurt, stili i Kuranit është mos me përsërit fjalët. Më po, do të jera si është përmend 3 herë fjala, mënyrë që më na dhon përsëri numrin 20. 27. Përsëri numrin 27. Në surën Duhan, Lejletul Mubarakah është përmend si nata e bereqetshme. Shkruani nëse lidojmë prej fillimit deri te kjo, dalin 27. Kështu që plot elemente ka që dietarët kanë anuar ka ajo që më thon natën e 27. Po përsëri po e mira muslimanët është kso Ramazan me shkuan sigurt të mundua maksimumin me dhon që këto net volut me kërku falje, me lexu Kur'an, me ndihmë të tjerë shumë më rëndësi mu largu prit këshijave. Edhe pritësijave të gojës, edhe pritësijave tjera që mund se shonë pejgamberi, men lemjela, ka u lezuri, u alamele biki, aj që s'largohet, për këtimi, kishme qenë ashtë, pak më i lirë, aj që s'largohet pe i fjalve të kësija, edhe punve të kësija, Allah i s'ka nevoj për urin dhe jetjene, jeti që do të cikur, vet jetë uri edhe edhe jetje, s'ka kur farë efekti tjetër. Nëse ki di shka mështu për natën e katrit, që sepse përmendë çysh nuk ka këtë po na pufom na çysh po e morëm vesh çan nota e kadrit mos ti në pjesë notës lexojmë Kur'an e sot apo kurse më lexo në pjesë notës falem pjesë notës kërkojmë falje istighfar në pjesë notës bëjmë dhikr e madhrojmë Allahun xhelshon në pjesë notës e lutum Allahun xhelshon po krejt këto çysh tash pore synimi është më i dhon shpirt te kur e përkujton Allahun xhaleshanu, përkujton edhe ndjecin se sikur më e pa, se sepse speshëti ai po çe. Ti kur i lutesh Zotit, lut jo. Si koncepti i lutjes ta kritike me jo. Me koncepti njerëzor i lutjes çysh është, kur ti lëp dikujt am, një herë, dy herë, tre herë lodhata. Po si rutinë. Po edhe ti të vjen keq, më thon edhe herë, po Allah ai thotë më sa ndërbishtin. Çe sa po lutet. Në këtë raport mes te dhe Zotit, kritikisht është. Shon pejgamberi selam Allahu xhelshan men yadu Allah yaghdab alayhi ai që se lutet Allahu i dhrohet na lutet kërkes do le apo po te Zoti është e kundërta e pëlqen ha do ti kur lutesh ajo është jetë numën ty masanena se cilët kur i merrsh pjesë pasurisë i zvoglohet pasuria ama çto ama çdo do të thotë te Zoti shon pejgamberi selam na ka mësuar hadithin kutësi, ka nëse krejt njerëzit, vëndohan në një rafsh, dhe zdo njoni e japë solet, kërkesin e tina, dhe japë plëcun krejt shkallupin. Nuk paksohet a pej pasuris zotit, pej depove të zotit, vetëm aqë sa maja gjilponës merë prej ujtë në deti. Shkoj më brak detit, eshtim gjilponën sa merë ujtë, që shke në arzhojë. Por ta ti mos mori po i lutesh dikujt që ka aq shumë saqë sa dush ka, s'ka kur fal probleme. Dhe që thar është shumë i kënaqur dhe i lumtur dhe gëzohet kur e lut. Pa ta që i duhet o Zot. Edhe kur të kërkosh falje, çysh natyrshmëria e njerit është, për ata po du me ndje këtë çështje. A muslimani bashkëkor. Kur ti bësh dikujt të keqe, a është i fyem. E ke fyer Zotin nëse i shkel, a bën gjunoha. Tash kur i kesh, bo diku i kesh, tash mesin tonë të njerëzit, e ko kogja mërzi edhe me shku me i fol, e zdo në shfar fol, varsisht pej, sa ke, e ke pregun seder. E ka njerë që njerëz edhe këtë dionë edhe së pranë në me ta fol. E vërtet. Për ata njerëz gjithere,
ai që ka bëtë keqen, i vjen shumë zor ka njerë kalon, u bo kajl me i kërku folje, mu i afru, mi e rikthy atë që ja ka morë sane, po pej reflektimit të tjetëri, dhe që shko me reaguaj, largohet, që shkote zoti, zoti në ka unë atë shamull që në ka sëru pejgamberi, ati që i ka hub devja në shkretin, belon me amo dhe se me tup devja, me, kret, me uje, me ushqime në shkretin, se s'ka jetë mu, s'ka ti veç, të slim, edin që, ka me zoti edhe disa ore dhe krye, edhe, kan emergjumi pe i lodhjes e pe i telashës sa në kur qëhet, e gjonë devën të kryet. Edhe pe i qefit, gzimit madhë, që ka thot, o zëti e robi jam, unë jam zëti jute. Në më nëzë zëti e zëti jam, edhe unë jam rybi. Nga emocionit e gzimit. Zëti qashtu gëzohet, kur muslimon në katorë këthejet të vaj. Me lutje, me istik farme. Ta kur për ishë, të nduash dhe këthejesht të zëti, ti ndije këtë kape, këtë koncept. Ose ka me të vëllaj, së më mërmenja mi dojtë për pare që i ku më ndi që akumë bëna. Ja, jo. Pra ta, kështu ndije, lutjen kështu ndije, kërkimin e faljesh, kështu ndije, namazin që jenë prezencë zotit. Prezencë dhe mëshirë zotit, faljes ti. Po, sigurisht, nata e kadrit kon me kon, pik, nisje e një ndryshimi pozitiv të gjithë njoni, sigur që është kon pik nisje e ndryshimi të madhë me shpallin e koronit madrëshëm. Një përfundim shumë i mirë rreth natës katërt. Faleminderit shumë profesor. Meqense kemi lajmëruar edhe në njoftim që do të flasim edhe për zakatin edhe për sadakatul fitrin, çka është zakati për me kuptuar më qartë dhe më thjesht për teleshikun. Zakati na gjithëherë po punojmë aspektin teknik mjau treguar xhamatit. Kuptimi gjuhësor, kuptimi teknik xhamatit ka nevojë shumë për këto sene. Zëqati, në kuptimin me ndihmue i pasur një dvarfunin, në dojlë boshe, njetë në gjitha fenat. Edhe të muslimon të në periudën me kase. Ska dushema, e është ndihma materiale të varfurit, është në periudën me kase, nuk është në periudën me dinase, që në sekundisht pretendohet. Platë kaptina dim që na i dim, vëqë për kësa teket që ato jenë me kase. Për shemull, shumë i capej gjematit e din kaptinën arajit e ledhi ju ka dhjibu bintin. Arajit e ledhi ju ka dhjibu bintin. Fedhalik e ledhi. Edo aljeti. Vala ja hudu. Ala dhavim miskin. Fund të ajetit. Ajeti fund. Vajem nauna. Al maun. Kaptinën vë dhoha. Shumë i capej në shedhe edhim. Kërë në toj ju ka dritu. Allah u zeshon. Pejga mirë të sëllëm po. Ju ka dritu po. Pejga mirë e sëllëm. Fa amma ljetime. Fala të khër. Amë sajle, fala të nërë. Asë jetimin, hasë lypsin, mos i përbuaz, mos i. Ndërsa, kaptina e rajtë e ledhi, përmendin ta me konë nevoj për një ligjerat pëllot. Sëpse, hymja në kaptin është bon, në atë form, që zoti ka doshtë me të rikë vëmendin e ndëgjua, si të në formën, sikur t'i kushë, he, a, dikë kush ishë bre filoni? Sa? Ose Madrid me thonë, e di kush isha e që ki shupë edhe, ishtë denua me borë kështë të gjështë do, në këtë javëme, ku aho? E ta shka fillon me seru. E rajit e ledhi ju ke dhi bu bitë din. A, e dinaj, i qëli e ka përgjën një shtruë, ditën e gjuhimit. Fedhelik e ledhi, e do ull jetim. Si ka besua i ditë kush? A, i qëli, em, ash për e refuzan jetimin. Vala, i huddo, ala, thamë, shi, nuk i ka përdor, a i që si jepë. Ka përdor fjalën që nën kupton që ai që s'ndi tjetrin më dhon edhe kur kove të japin sikur qysh. Do të jo vetë ai që si jap, po ai që s'ndi tjetrin më dhon. Ma ajet i funet, se tani dy ajete të lasin për namazin s'po do mu. Po jam na ul maun, çka është maun? El maun është gjithçka që njeri ka nevojë në punë e shtëpis. Tash kur për katër orë është sakica, tërhurku, lopata, gjithçka që duhet faktikisht. Po luga, u prish kjo, gjithpona, që dojnë ma unë. Po jem na unë edhe si adhon senet elementare që ndimojnë njënit jetën që kanë nevoj. Vendi kush vëllaj, më thuj bishti sakisës, tash pëllon me të katune. Ose në qytet, vëllaj e kom të njerën me rrimë me sene, u digja jo, e kom musafer. Se fillon makina e erda, po roba, po... Ose s'po bëdhe s'keri, vola e bon me... Do të prakti, uajem na unë, në ma unë. Gjëtaja që a konsiderot, ndime elementore, nëse, atër jepi atyune që... Arajit e ledhi, u ke dhibu bitin,
hapë dhe me të kaldua kush është aji cili edhe me ditë kush e përgën një shtën ditën e gjykimet, është aji cili dhënë shumë e largon jetimin dhe se ndimon ato. Dhe aji cili, jo që si ja, po së nëzitë më, unë di muaj varfëni, do të krejtojnë periuda me kose. Ndërsa, se që ati për cilin na po flasëm, e që është në periudën medinose, aje që duhet na me ditë është që diçka të gjeshëm s'ka në asë një fe tjetër dhe asë një liqë tjetër. Të do në e bonin një dalim mes ati me kase. Aje në periudën me kose, aje se që ati e ndima si kur të krejtë fete tjera. Dhe ajo ndihmë almoshe që është të krejtë ligjet tjera. Të skamnor të ekjetimet. Me dine ta është formu një shtetë, kërkëm një tjetë të të manë. Reform e cila është unike dhe nuk ka diska të njajshme, asë në fenat e tjera e asë në ligjet e tjera. Për ata, zëqati, shka është zëqati? Zëqati është diska që i dalën, ose i ka njajshmëri me atë që njojnë ligjet e tjera, e që është të atim se është mollë moshë. Se meret është obligativ, s'kishore për allon. Dhe veqohet për i tjerave se jipet për hirtë zotit. Do të prata, gërshetot e drejta e njeriut dhe e drejta e zotit. Për ata është diçka që jipet, se për hirtë zotit jipet me vullnet tjetër dhe me kënaqësi tjetër dhe nuk konsiderohet si tatim dhe si tash po më si ngarkes. Që e vëllat të ati me qësh me mujtë me ikë. Po. Po qësh me mujtë me kryë e sa ma mirë. Për ta që të toqë, të ato që mënej shumë me dhëmë namën të sadokës, dhe që atit, dhe sadokës në boshës përgjithshme, mënej shumë me pastrua, me regullua, me parfumbosme, që me dhëmë në formën ma mirë se përja për Zotin. Po. Për ta dhe që ati, është diska pak ma unike, ku gërshetot edhe të shpun aje që është tatim, edhe aje që është adhurim, dhe bon bash një ven dhe i për hirtë për hirtë të Zotit. Për ata kanë definuar juristët islam, është ajo pjesë e pasurisë i cili i pasuri e jep në favor, po thom gjithër të varfët, po së është ashtu. Së krejtë veç i varfëne. Po. Se kanë herë, përshtohet pyetja, thënë një pëse ka drejtë pasurin e ta, po kanë drejtë pasurin e të nëzëqot. Që shko drejtë pasurin e nëzëqot, e ta është vinë dhe ta kaldojnë hadithën e pejgamberit, kjo është ajo që kanë herë kur prekanalizojmë senet, po i doket si dim hadithën. Hadithi është çashtu, ajo është parim, po ka përjashtim për rregullit. Se pejgamberi alajhissalam ka thonë, kur ja ka dhënë zëqat një kanë herë dikuj, ka thonë, po, me të dhënë, po dije që, la hadha fihi li ghanijin, wa la kawijin më këtësip. Këto s'ka drejt i pasuni, dhe aji që mërët me fituar në punu vetë. Po, hadithin, nuk kuptim këtë kuptimin e përgjithshëm, se s'ka qare pahim në mbrellën e ajetet. Nëse në jetë e kemi njënën për i fundeve, muallëfët të kurubi, që mundet me koni pasur, dhe el amilina alejha, u el amilina alejha. El amil, a i punëtuar jështë. A i kodrit në zëshat, se po punan, me rogë, po e ko milion ako. Për ta edhe i pasur, edhe merë në zëshat. Kështë që kjo është zëshati. Zëshatin duhet të e kuptojmë kështu. Kur thomi zëqati është ibadet dhe adhurim, kjo në nëzitë se me dhomë falenderim dhe me qev dhe me njetë për hirtë të Zotit dhe me vullet mirë, sepse në ka përzgjedhë Zotit dhe në ka graduar me pasuri. Vëllaj, ka njerë kisha pasë që muslimon të mija qëllu, po, në kemë për dojë muslimonve të Evropës që i kanë pranu islamin, që i kanë studiu islamin, pak ka njerë për më frigona ma mirë se në ha. I kanë kapë mesajën. Rëshë Garodi, që shë përshru në islamin? Të islamin në duhet me marë vesh kështu. Në rafshin politik, Allah i urdran. Në rafshin ekonomik, Allah i është pranar. Në rafshin kulturor, Allah i din. Kry. Neve përna e interesën, në rafshin ekonomik, Allah i prënor. Allah i është prënor i gjithë shkaj. Na jemi shfrytëzues. Si kemi menuar që jemi prënor, jemi rrek mbas pasurisë dhe shkojmë be. Jemi ma do shtënguar. Ka është normalisht. Pse? Sepse për i konfiderëm vetën prënor. Jo, ti e veç shfrytëzues. Se nesra veç është me atë që vini në bordë, që është edhe pa gjepa tash, edhe tapijat ku janë, ku jesin.
do të jesë të shfrytëzuesi tjetër. Po dysh. Ne më trashë kemi. Frata, çu sa çardi ka kop. Si të kapum kështu që neve jemi shfrytëzues, do të kush na ka dhënë këtë mundësi me shfrytëzue? Zoti. Atëherë kur e dhom një pjesë të asaj që na e kemi shfrytëzuar me dhomë këtë ndryshe. A me tjetër shpirt, me tjetër njet, me tjetër shef. Dhe e kryen i rikthehet tash po mëse shatit autoritetit që duhet me pas. Kjo është më pak. Në se profesor e kemi jemi në fund të emisionit edhe i kemi disa pyetje, por për të vazhduar për misionin e radhës që do të lajmërojnë edhe në fashën e Bashkisë Islame të Kosovës, e faktikisht do të flasim se kujt i takon me mbledh zakatin. Do të flasim dhe do të sharojmë, sepse me të vërtet tashun edhe si në cilësin e imamit, e di që çdo vit ka shumë, ma shumë të interesuar për me dhonë zekatin nga biznesmenet, nga tregtarët, aferistët tanë, edhe dominimi disa organizatave, shoqatave, që jenë përzien këtë qashtje, i kam mjegullu mendit e tyre se kujt tash i takon me mbledhë zekatin, kështu që për këto tema të nderuar, teleshikues do të flasim në emisionin e radhës dhe juftojmë që edhe ju të kontribuoni me pyetjet tuaja. Profesor, neve kemi disa pyetje që na ndërlidhen faktikisht edhe me temën. Një prej pyetjeve që është bërë edhe në adresë timen, edhe në adresë të Bashkisë Islame për disa tregtarë tani më në kohën e pandemisë nuk janë duke punuar, por i kanë punëtorë që faktikisht i kanë pajis me paga. Edhe pyetja është se a mund të llogaritën ata që ato paga që ja u kanë dhënë punëtorëve pa kryer punën që kemi qenë këtë kohë të pauzës dhe të karantinës që me llogaritë në parën ose në pasurin e zekatit. Po, qartë. Kjo është ajo që na si kemi ndjesie, si kemi ndje zekatin si ibadet. Për ta mundon me çdo formë ikë. Jo, ai ka një kontratë pune. Dhe në atë kontratën e punës, o është kone specifikume, ose jo, se ka njerë, këto janë dosenet që së janë para popull. Mirë po, ajo që i jepet në emën të rrugës është rrugë. Nëse rruga si mjafton punëtorit, po është mirë ta që i kemë ofërë, sepse zëqati ku i jepet. Zëqati përveç aty në vijave që s'kem drejt mja u dhonë, e që do t'i sharujmë i sholla në misurat e nashme, atëherë, so ma ofërë, edhe në kuptimin e gjakut, afërsia e gjakut, masanena afërsia e banimit, dhe masanena afërsia e shoqërisë, të tyre kanë drejt ma shumë se tjertë. Pa. Pra da, kur e kje punëtor, dhe din që si mjafton rroga, ati jepet dhe shtes për zëqatit. Po në rastin konkret, rroga nuk ka të drejt me i logaritë që për jep zëqat. E kemi një pyetje për një shikuar si profesor, thotë jetoj me qira që disa vite, i kam 10.000 euro që mi ka dhuru një bamirës. Disa vite kam nën zekat nga rroga ime për këto 10.000 euro që i kam majt, do thot, në një vend, mirë po që 2 vite nuk i kam dhën duke me ndu se do blej banes me ato të hola, me ato 10.000 euro. Tash, po thot, a duhet me nën zekat në brato 2 vite, e edhe për së vjet, apo vesh për së vjet, edhe pse enda jam në kërkim të blerjes së banes. Mirë, zekati, kanë thonë djetarët për i dobive të zekatit është se ka edhe karakter ekonomik, rëndësi ekonomike se mallin nuk e lën me nejt. Është në çarkullim. Çarkullim, e qartë. Një priorcive faktikisht. Po, të zëqatit, dhe kjo bën që paraja mallit të jetë aktivu në tregë dhe tregu stabilizohet dhe të jetë në rregull. Zhvillohet. Po, ti e tërjek pasurinë pej tregut, pej çarkullimit, e veçon zëqat i hanë. Pra ta, në rastin konkret, maspori, është pa e logikshme pse mu vonu, për mbërëshet do të me bo zjedhje, po, vonimi sot vonuat, ajo obligohet pe jasoj pasurje me dhonë se qatë. Dhe dhe taj duhet me dhonë tashe para të dy vite që nuk kalon edhe për si vetë, për që ato pjesën edhe të njerë që i ka të rezervuar të ruajt në regullë pra që vetë. Edhe një pyetje në karë nga një hoxhë i cili vetë për vitrat, me qenë se po i përgjigjemi, shkurt, se a lejohet me i dhonë vitrat vllau motrës apo anaseltas, për shkak të kushteve të dobta materiale. Mirë, na inshallah në çatë misionin tjetër do të përmendum se kush e ka drejt marrjen dhe dhënien e vitrave. Po. Se dhe a ka drejt mu dhon drejt për zëreti, do të obligosi, ai që është i obliguar me dhënë zëqatin edhe vitrën, a ka drejt me dhon përfituesi drejt për zëreti apo nuk ka drejt.
se këtu kemi plot parregullsi dhe jo ka nevojë shumë për shumë sarime, si dhe xhamati dhe qytetësia, po çe besa dhe e mom se kena gjetë një sen dhe po vazhdojmë mas asojna. Edhe së më vjezër ish, unë e alu qëtina, a e alu qëtina, edhe thomë krye, zëqatë edhe krye sadakatur, sadakatur fitri. Këti për i përgjegjëm, shkort, është e lejume. Do të vloft, motres, sena, ku i zbën mjadhun, si të edhim ku i zbën mjadhun, tjerë vështë letë. Do të praktikisht, nëse njësëm vertikale, vertikale e naltë, babes, gjyshit, ema naltë, nones, gjyshit, ema, nuk ka dhejtë mjadhun, as zëqatë e as sadakatur fitri. Fëmijëve, djalit, vajzës, djalit, djalit e, më poshtë, nuk ka drejtë mujë, mujë dhonë. Ata që i këtë fizikisht në... Po, pëse këta duhet me imbërbajtë, ta obligohemi me imbërbajtë. Ashtë të kështë, gjitha herë. Këmë obligim ku i disarin e gjyre. Ndërsa, vija tjetër, praktikisht nuk ka kërfar problemi vloft, motërës, halës, dojse, gjithëve, mujë pa problemu. Atëherë faleminderit shumë, profesor, për këtë sharrime, po gjithashtu edhe për këshillat e mrekullueshme, për ju shikues të respektuar të kanalit Bashkisë Islame. Ju njoftojmë që këto ligjërata, këto emisione, pra, transmetohen edhe në faqen zyrtare të Bashkisë Islame, edhe në Facebook, por edhe në kanalin YouTube, por një ashtu edhe pra për emisionin e radhës të ardhshëm, do të flasim edhe për kategoritë aty që duhet të jepet zeqati, por edhe për mallrat, për faktikisht do gjithë që ka të bëjmë me zeqatin, ma gjërësisht, për edhe me sadakatul fitrin. Deri më atëherë, ju lojmë në pashën, më shirën dhe zotët në rogjit dhe fanë bire shumë.